Përshëndetje. Unë jam Amari dhe dua t'ju flas për Cosmodisk Classic. Cosmodisk Classic është i vetmi produkt në treg të cilin ju e testoni falas, dhe nëse nuk ngjeni të kënaqur, ju i merrni lekët mbrapsht. Dhe mos harojmë, pa humbur asgjë. Cosmodisk është një produkt që mund të përdoret nga të gjithë. 4 në 5 persona preken nga dhimbjet e mesit dhe të shpinës. Kjo vjen jo vetëm për pasojë të punëve të rënda dhe moshës, por edhe për shkak të lodhjes dhe stresit. Asnjëherë më parë nuk kam pas probleme në lidhje me dhimbjet e shtyllës kurrizore apo të mesit, mirëpo gjatë shtatzanies kam filluar të më shfaqen këto probleme. Ndoshta nga shtimi në peshë. Unë nuk ecja dot sallsin gjithnjë dot. Do ecja vetëm me një këmbë. Këtë këmbë e hithja, pastaj këtë tjetër mezi e kalonja. Ose kur ngrisha nga krevati që ngrisha, do mbasha pas murit, pas derës, sa e drejtonja, një 5 minuta do rinja, kështu që sa e drejtonja trupin. Unë kam patur krizë, jo vetëm krizë, po kam mbetur dhe i përthyer. Nuk mund të drejtohesh dot. Si që ka ndihmuar Cosmodisk Classic ta persona, mund t'ju ndihmoj edhe ju. Në botë, mbi 2 milion njerëz kanë ndryshuar mënyrën e tyre jetesës fal Cosmodisk. Kjo është vërtetuar edhe nga 15 studime mjekësore të certifikuara në shtete të ndryshme të botës, të cilat kanë arritur në përfundimin se Cosmodisk, përveç se funksionon në mbi 80% të rasteve, nuk ka asnjë efekt negativ në organizëm dhe asnjë reaksion alergjik. Ky produkt praktikisht nuk ka asnjë efekt anësor. Kjo është arsyeja pse Cosmodisk mund të përdoret nga të gjithë, gjatë gjithë kohës kudo që jeni, në makinë, në punë, gjatë ecjes apo çdo aktiviteti tjetër të ditës suaj. Për më tepër, Cosmodisk mund të mbahet në trup edhe kur flini, dhe kjo gjë nuk do t'ju bezdis as pak. Mua më kanë ndihmuar jashtë masës. Nuk më është përsëritur nga koha që kam vënë Cosmodiskun, ajo që të paktën të mbetem i krusur. Efektin e Cosmodiskut e kam ndjerë mas një muaj gjysmë, kjo u shërova 100%. Dhimbje nuk kam, trupi më shletësuar, esin që nuk esin e kam të lejtë, për moshin që kam jam shumë e lejtë, shumë punë të shpis që i bëj me qef, i bëj me lehtësirë, nuk më pengon asgjë. Që kur kam filluar të përdor Cosmodiskun, kam ngel me të vërtet shumë e kënaqur. Sa më shumë e kam përdorur, aq më tepër efekt më ka dhënë. Cosmodisk vepron direkt mbi zonën në cilën ju keni dhimbje. Kjo është pjesa e gjatë e Cosmodiskut. Vertebrat e Cosmodiskut veprojnë drejt për drejt mbi vertebrat e shtyllës kurrizore dhe muskujt rreth tyre. Ky bashkëveprim ndikon në largimin e dhimbjeve nëpërmjet efektit shërues të Cosmodiskut. Përputhja e plotë e Cosmodiskut me ruazat e shtyllës kurrizore masazhon dhe ngroh muskujt rreth saj duke i tensionuar ato dhe duke i reduktuar dhimbjet. Ky produkt, i cili mbush 20 ditë në treg, është vlerësuar me 5 çmime ndërkombëtare për efektin e tij unik, 4 nga cilat janë medalje ari si dhe një Oscar nga IKPK në Bruksel. Ai përshtatet sipas gjatësisë së çdo trupi. Është pikërisht imitimi i vertebrave plastike që janë të lidhura në mënyrë të tillë që përshtatet sipas gjatësisë. Përdoret direkt mbi trup ose mund të përdoret mbi kanatjerën e hollë, si të ndjehet trupi më lehtë poshtë rrobave dhe është fare i pabezdisshëm. Nëse nga dhimbjet e shpinës ju nuk bëni dot këtë lëvizje, atëherë përdorni Cosmodisk. Nuk humbisni asgjë. Dhe për më tepër, mos harroni, nëse mbeteni të pakënaqur, ju rimbursoheni. Cosmodisk është një material plastik që ndryshe nga metodat e tjera nuk përdor asnjë burim energjie, çka mund sjellin dëme në organizmin tuaj dhe probleme me tensionin. Sa më shumë e kam përdorur, aq më tepër efekt më ka dhënë. Për këtë arsye, ja u këshilloj të gjithëve që të mund ta përdorin dhe në veçantë grave shtatzane të cilat kanë të njëjtin problem si unë. Po ai që ka marrë ka provuar ka gjetur dërman. Tash unë tjetër s'kam dëgjuar njerëj që nuk ka gjetur dërman. Gjithë që kanë folur për mirë për këtë. Uroj që të mos ketë njerëz të smur nga shtylla kurrizore, ama ata që janë dhe ndjejnë vështirësi, ju bëj thirrje që edhe të kenë besim. Jo të thonë që nuk u ndihmon. Provojeni vetë efektin e Cosmodisk dhe nëse nuk ngeleni të kënaqur, atëherë ne ju kthejmë lekët tuaja sërish. Mos vazhdoni të vuani, pasi Cosmodisk mund të jetë në duart tuaja vetëm nëpërmjet një telefonate. Në momentin që porosisni Cosmodiskun, ju dhurojmë një astëk Memosan, i cili mbështet qafën dhe kokën në mënyrë korrekte gjatë gjumit. Ky astëk, me një vlerë prej 3000 lekësh, do të bëhet juaj i falas. Nëse ju do të merrni pjesën e gjatë për shpinën dhe pjesën e shkurtër për mesin, gjithashtu ju do të merrni çantën mbajtëse, ku mund të ruani Cosmodiskun, si edhe manualin e Cosmodiskut me ushtrimet bazë për shpinën. Porosisni më njëherë setin Cosmodisk Classic. Largoni dhimbjet e shpinës dhe kaloni në etiqeta me astëkun anatomik Memosan.